السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تندروش قوة الله نفان رين باشا بكيمي جفشمي محمد صلى الله عليه وسلم. صد واجدين مشاريمين راضس برتفول لذني فنوميني كي كوفة تفوندت بلا فاتشومي متح تنتاتيفة ديسا إسلاموفوبا وذا أنتي إسلاميسا بردية قرآني وثمي أتوه قرآني تيسي ليبر منتا ديجش ama Kur'anin në zemrat e muslimanëve nuk mund ta prekësh. Dhe këtë e themi me plot gojë dhe bindje të madhe në Allahun fuqi plot, i cili ka thonë: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun." Ne kemi zbrit Kur'anin për kujtimin dhe na do ta mbrojmë atë. Kjo nuk është hera e parë që anti-islamistët mundohen të na përkambin një shenjtëri të muslimanëve. Ata me këtë vepër mundohen që të shtojnë dhe zgjojnë mlefin e muslimanëve. Ata mundohen që të defokusojnë muslimanët prej prioriteteve në jetën e tyre. Mirë po, përgjigja jonë më e mirë ndaj tyre është numri i madh i hafëzlarëve që e kanë Kur'anin në zemrën dhe menjën e tyre, që nga hafëzi 3 vjeçar deri te hafëzi 80 vjeçar. Edhe shekull pas shekulli, brez pas brezi kanë qenë të panishëm në mesin e muslimanëve. Edhe në fillim numri i kopjeve të Kur'anit ka qenë i kufizuar. Një ka qenë që ka mbetë si kopje tek Hafsa, ja gruaja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e bi Abu Bekrit. E pastaj për shkak të zgjerimit të botës islame ka pas nevojë të shumëfishohet Kur'ani. Mirë po, një kohë të gjatë është përcjell gojë në gojë dhe është marrë domethënë memorizimi i Kur'anit dhe futja në kujtesë, do thotë nga hafëzlerë të tjerë. Dhe kjo edhe vazhdon edhe sot. Që ata me këtë vepër nuk kanë mujtë të zhdukin Kur'anin dhe nuk munden të zhdukin deri në ditën e kiametit Kur'anin. Ata me këtë vepër nuk mund të përullin islamin dhe nuk do të kenë mundësi të përullin islamin deri në ditën e kiametit. Ata me këtë vepër vetëm se kanë shtuar vullnetin tek muslimanët për dar hafëzler shumë e ma shumë, për të lidhë musliman dhe zemrat me Kur'an shumë e ma shumë, për të zbatuar Kur'anin në jetën e tyre. Andaj besimtarët zgjohen në mëngjes me Kur'an, e jetojnë ditën me Kur'an dhe e përmbyllin ditën me Kur'an. Dhe kemi shembuj të njerëzve të shezave të ndryshme. Kemi fëmi hafëzler të Kur'anit, kemi hoxhallar hafëzler të Kur'anit, kemi ushtarak hafëzler të Kur'anit, kemi mjek hafëzler të Kur'anit, kemi inxhinier hafëzler të Kur'anit. Prej të gjitha shtresave të mundshme kemi hafëzler të Kur'anit. Për me të regu se Kur'ani është në zemrat tona, është në mendjet tona, është në jetën tonë, atë nuk mund të na e marrin. Dhe me këtë ata të regojnë mlefin që kanë në zemrat e tyre dhe urrejtjen dhe islamit dhe muslimanve, edhe pse në publik dalin se janë liberal edhe janë zemërgjër dhe pranojnë mendimin tjetër, mi pluralisht të regojnë se janë zemër ngushtë. Edhe këtë e ka shëruar Allahu shumë më herët në Kur'an: "Wa ma tukhfi suduruhum akbar", se ajo që e fshejnë ata në zemrat e tyre është edhe më e madhe. Por si do qoftë, ajo është puna e tyre, e jona është që na të jetojmë me Kur'an, të lidhim zemrat tona me Kur'an dhe të mësojmë leximin e Kur'anit, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Kush e lexon një shkronjë nga Kur'ani i shkuan 10 shpërblime." Dhe ka thonë: "Nuk them se Elif Lam Mim është një shkronjë, por Elifi është një shkronjë, Lami është një shkronjë dhe Mimi është një shkronjë", që do thotë për një Elif Lam Mim që e lexojmë na fitojmë 30 shpërblime, e mos flasim për Bismillahirrahmanirrahim që i ka 19 shkronja dhe fitojmë do thotë 190 shpërblime, e mos flasim për Elhamdulillahi Rabbil Alamin El-Fatihan i cila i ka 100 e kusur shkronja që fitojmë domethënë me 1000 shpërblime, e mos flasim për leximin e këtij Kur'anit. Andaj ta lidhim zemrën me Kur'an, ta këndojmë Kur'anin, lexojmë atë, të mësojmë mësime dhe urtësi nga Kur'ani dhe të jetojmë me Kur'anin. Kjo është mënyra më e mirë për të përgjigj tentativave dhe orvatjeve dhe veprimeve konkrete që i bëjnë disa njerëz për të djegur Kur'anin. Ata ndoshta librin dhe fletët i djegin, por nuk mund ta djegin fjalën e Allahut, e cila është do thotë e tij Allahu subhanahu wa taala, dhe ajo ka më mbet e gjallë në zemrat e besimtarëve dhe në jetën e tyre. Zoti na ruaj nga sherri, i atyre që bëjnë sherr, dhe na afrof dhe i lidh zemrat tona me Kur'an,
për të jetuar me te dhe për të ngjallë me te në dynjë edhe në ahiret. Zoti ju shpërblet. Selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.